Po si ndodhate? Në falit të shtoj këtu, 6 bujori që kaloi, janar qershor, ka qenë një nga 6 bujor më të bolshëm në shira, në provim dhe të prica energjie. Po si ndodhi që erdhëm këtu ne tani? Ndodhi sepse energjia është shndruar në shkopin magjik të vjedhjeve të pa imagjinueshme ndaj qytetarëve shqiptarë, nga qeveritarët. Në 6 bujorin më të lartë, ndër shumë vite, Edi Rama, Belinda Balluku dhe ekipi tyre kanë bërë 60 blerje energjie elektrike. Kanë bërë 60 blerje që të gjitha afatshkurtra gjerë dhe blerje një ditore, 24 orëshe, 2 ditore, 3 ditore dhe mund gjindet të këtuk në një 5 ditore. Blerje duke nda para me të tjerë se blerje tila kur një shtet nuk mund të bëj. Në qofë se ti donë për arsyet caktuara të blesh energji, atëherë do bësh një tender së paku 3 mujor, së paku 90 ditor. Dhe nuk ka dyshim që në këtë sasi ti blen energji me çmime minimumi 2 herë më lirë se sa në blerje ditore, 2 ditore, 3 ditore. A mund t'i imaginoni ju? Përveç kësaj, dhe më fali, me këto 300, me këto 60 tendera, të realizuar me një platformë të pa certifikuar të fshehtë, askush nuk e dit. Ju s'mund të ndiqni këto tendera. Nuk lejohet të ndiqni. Në një kohë kur keni një memorie, kur keshi apo keshit bënte tendrin e bënte para jush, hapte zarfat para jush, para medjave. Sot platforma është sekretë.